Horoskopi ditor, enjte, 2 dhjetor 2021. Dashi, do të ndjeni shumë mirë pran partnerit tuaj sot dhe marrëdhënia në çift ka për të qenë e jashtëzakonshme. Do të vendosni së bashku të lini pas krahëve një herë mirë problemet e së shkuarës. Beqarët duhet të shprehin lirshëm ndjenjat dhe nuk kanë për të penduar në asnjë çast. Gjendja e financave do të konsolidohet tej mase. Shfrytëzojeni rastin për të bërë investime të nevojshme. Demi, jeta juaj në çift do të jetë gjatë gjithkohës së mbrojtur sot. Do të keni një komunikim shumë të mirë me partnerin dhe nuk do t'ju lind asnjë mosmarrveshje. Beqarët do e kenë shumë të thjeshtë të bëjnë për vete personin që pëlqejnë dhe gjithçka do t'ju ndryshojë një herë për gjithmonë. Buxhetin do të dini ta organizoni në çdo moment dhe gjendja do të vazhdojë të mbetet e qëndrueshme. Binjakët, duhet të bëni të pamundurën sot që të ruani klimën harmonike në jetën tuaj në çift. Shumë persona do të mundohen të prishin planet, por ju nuk duhet t'i lini fushë të lirë. Beqarët nuk do t'jenë as pak më morr për të ndryshuar statusin e tyre dhe mund të mbyllen në vetvete. Në planin financiar do të vazhdojë të mbizotërojë ekuilibri, kështu që mund të kryeni pa frikë edhe ndonjë shpenzim më tepër. Gaforia, reflektoni disa herë për para se të veproni sot ju të dashuruarit, sepse po gabuat, asgjë nuk ka për të qenë si më parë. Beqarët do të kenë një ditë të veçantë. Ata do të realizojnë takime fantastike dhe e gjithë jeta do t'ju marrë një tjetër drejtim. Financa do t'i keni vetë në dorë, po shpenzuat pa u menduar mund të keni dhe tronditje të forta. Bëni kujdes. Luani, do t'i qëndroni gjatë gjithkohës besnik partnerit tuaj gjatë kësaj dite edhe pse në disa momente tundimi mund të jetë shumë i fort. A i do e vlerësoj këtë gjë dhe do të mundohet të plotësoj qefin me sa të mundet. Beqarët do t'jen impulsiv dhe ka rrezik të hedhin hapa të gabuar. Buxheti gjithashtu do të lërë për të dëshiruar. Tregohuni të kujdesshëm në çdo moment që të mos keni probleme serioze. Virgjëresha, dita euforike ka për të qenë kjo e sotmja për të dashuruarit. Në çdo moment keni për të ndier mirë dhe me fat që keni partnerin në krah. Beqarët do t'i kalojnë të gjitha pengesat që ju kishin dalë përpara dhe më në fund do e bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Buxheti nuk do të jetë ashtu si ju keni dëshiruar megjithatë. Me një menaxhim të mirë gjendja mund të përmirësohet. Peshorja, bëni deklarata të forta sot ju të dashuruarit dhe pregatisni her pasere dhe surpriza për partnerin. Keni për të parë se si gjëra do të ndryshojnë me një herë për mirë. Beqarët do të jenë praktik dhe të përshtatshëm me çdo gjë që do t'ju afrohet. Ka shumë mundësi që disa të fillojnë edhe një lidhje serioze, ndërsa në planin financiar ka ardhur koha të merrni masa urgjente. Akrepi, shtojeni dozat e fantazisë sot ju të dashuruarit pasi rutina mund të jetë tejet mbytse. Nëse dikush tjetër i ofron diçka më të bukur atij që keni në krah, ai edhe mund t'ju braktisë. Mos rrezikoni. Beqarët do të kenë ndryshime të shpeshta humori dhe as vetë nuk do të dinë se çfarë të bëjnë. Me financa do të jetë një ditë goxha e vështirë, kështu që duhet të merrni masa strikte. Shigjetari, yjet janë të pozicionuara shumë mirë në jetën tuaj në çift sot. Ato do të krijojnë kushtet e duhura që të dashuroheni pa dorashka gjatë gjithkohës. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme dhe pa ndonjë takim brez lënës. Do t'ju duhet të bëjnë edhe pak durim. Në planin financiar do të keni shumë fat. Gjendja do të përmirësohet aq shumë saqë mund të hiqni dhe disa para me njan. Bricjapi, ka mundësi që t'ju dalin disa probleme sot juve që jeni në një lidhje dhe do të keni goxha debate me partnerin. Po nuk ja do lë do t'i sqaroni, më mirë është të qëndroni pa kohë larg nga njëri tjetri dhe të reflektoni me kujdes. Beqarët do të jenë të pavëmendshëm dhe ka gjasa të humbasin disa mundësi të shkëlqyera. Në planin financiar gjendja do të përmirësohet ndjeshëm edhe për shkak të ndihmës së familjarëve. Ujori, një ditë mrekullueshme ka për të qenë kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje. Do të keni një marrëdhënie kaq të mirë me partnerin saqë të gjithë do t'ju kenë zili dhe do ju adhurojnë. Beqarët do të lumturohen pa mas, pas takimeve interesante që do të realizojnë. Buxheti do të fillojë ngadalë të stabilizohet. Do të ndiheni dhe më të qetë kur të shpenzoni. Peshqit,
Do e mbroni jashtëzakonisht jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe nuk do të lejoni për asnjë moment që dikush të prish harmoninë. Beqarët nuk do të jenë gati as për aventura dhe as për lidhje serioze. Ata do I refuzojnë një nga një të gjitha ftesat që do t'ju bëhen. Ndërsa në planin financiar do të merrni disa shpërblime dhe gjendja do të fillojë dal nga dal të stabilizohet.